Ndërkohë, shkojmë pak tek Bianca. Bianca Dervishi, e cila është edhe kamioniste, shumë e rregullt në qarkullimin rrugor. Bianca, po gjithashtu nga ana tjetër kemi një tjetër shqiptar i cili ka humbur jetën në Itali. Dua të të pyes pak, a janë shqiptarët më të pakujdesshëm edhe në vendet fqinje apo nuk mundet, domethënë nuk ka lidhje me etninë dhe me komsinë e dikujt? Përshëndetje gjithëve. Kjo nuk ka lidhje se je shqiptar apo je i huaj, se te ndodhin shumë aksidente edhe nuk janë vetëm shqiptar ato që përplasen, por ka dhe shumë të huaj. Qartë. Sa shqetësuese është problematika e pagjumësisë, lodhjes, sidomos për ata të cilët punojnë edhe natën, edhe apo orët e para të mëngjesit, se ti je një prej tyre, ke edhe profesionin si kamionist që duhet udhëtor, sidomos besoj në për këto orare që janë pak të rrezikshme, të vështira. Po, janë të rrezikshme orët e natës, sidomos, por neve gjithmonë këshillohet që kur jemi në timon, mos të hajmë shumë, qofse është darkë edhe do udhëtojmë natën, mos të hajmë shumë, sepse normale do na vjerë gjumë edhe nga ushqimi që hajmë pastaj. Kështu që kjo gjumi është bërë me vërtet një problem. Unë e kam sfidu disa herë vetë edhe gjumin, edhe kam kuptuar që gjumi nuk duhet sfidu. Nëse të vjen gjumë, dalo 5 minuta, 10 minuta flej, se sa të rrezikosh jetën tënde.